Jemi e sërish në studio këtu në Mirëngjesh dhe do të flasim tani për Muzeun e Forcave të Armatosura. Ne kemi një rubrikë këtu në Mirëngjesh që flasim çdo javë për një muze. Muzeu i Forcave të Armatosura është një muze shumë interesant. Aty uh, mund të gjejmë armë të gjitha periudhave të historisë së Shqipërisë. Uh, filimet janë që nga koha e Mesjetës, por mund jemi edhe shpata të, të epokës së Skënderbeut, e deri tek avionët dhe helikopterët, e tanket që uh, janë përdorur vitet e fundit nga Ushtria Shqiptare. Të gjitha këto mund t'i gjejmë tek Muzeu i Forcave të Armatosura së bashku me uniformat e përdorur andër vite. Ky muze është hapur në 4 djetor të vitit 2012 në kuadrë të festimeve të 100 djetorit të pavarësis. është i strukturuar në tre pavione, është pavioni e epokës historike, pavioni i periudës e komunizmit dhe pavioni i armëve të rënda, po se që par armë është mund të shojmë në këtë muze dhe cilat janë armët me interesante që mund të gjejmë aty nëse e vizitojmë. Ne kemi tëftuar në studio Zotin Edmond Qolaku, që është Ciceroni i këti muzeu, dhe e një me detaje funksionimin e, e muzeut. Edhe historian, bë gjitha që është kënë më shumë në detaje të këtyre objekteve. Tani, Zotin Qolaku nuk ka ardhur vetëm, këtu po ka ardhur vetëm me ka një... Vetëm ka ardhur, po me disa objekte. Me disa objekte, ka ardhur <laughs> si, i armatosur. Si, si, sa ka ardhur i armatosur. <laughs> Sota, mam ka ardhur i armatosur. Do flasim e njëherë për këto objekte që kemi në studës, në jemi shumë kurioz, dhe me sigurje dhe publiku që po në ndjek, Dhe më pas, flasim për detajet e muzeot. Ok, këtu kemi tre objekte muzeale, kemi një pistolet të shekujve... A mund të atregojmë pak, po, në minur po, që, po, që ta keshë më të lehte Po, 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 absolutisht, kjo është një pistolet të shekujve 17-19, përdo rdej në fund të shekujve 19, ndoshta edhe në hyrje të shekujve 20, është një pistolet të produar nga armëtarë shqiptarë. është prodhim shqiptarë? Po, është prodhim shqiptarë, normalisht kanë qenë tre qytetet kryesore të prodhimit të armëve, edhe disa qytete të tje, po më kryesot ishen Elbasani, Shkodra dhe Prizreni. Si që qikoni... Dimë se ku mund të jetë prodhuar kjo armë, kemi të dënat sakta, ato? Uh, Eksaksisht nuk mund të themi, po kjo është e lojtë lejjane i quetë. Uh, ka disa e mërtime për këto, Calina, Lejjane, më thënë në varsit të, të krajinave, dhe më thënë ku përdojsh, i vinin e mërtime të tyre. Kjo në fakt është e, për, e, dekoruar me fje Ari. Atër... Që të regon që ka patur një aristokrati kohës. Po, jo që kush mund të kishtë një pistolet të këtil, për arsujet se kushton shumë, biles kam lezuar edhe në literatur të huaj që në vende të tjera, dhe thon, ishte shumë e vështirë të, të kishtë një armë të këtil, se kërkon shumë kohë, po në gjitha kërkon dhe para. Kjo është një pistolet me strall, që do të thotë... Aty vendose stralin, është një loj guri, kishtë uh, është dhe mekanizmi i hekurit, në momenti që shkrep dhe kamzën, bën kontaktin e hekurit me strallin, lëshon në dzidza dhe në dizet baruti. Normal, uh, kjo harë mbushe në përmjetë kësaj thupre, kjo është, dhe se kjo pisolet duhet kishtë me pat jetër këtë thupër, thupër, po ashtu edhe kut, kutin barutit. e barutit. Dhe të edhe këto të janë të punuara me dorë, dhe thonë, edhe këto të dekoruara. Mirë, ne folëm për, për tre objekte që ju keni sijel me vete, po sa është po, numi objekteve që gjendën në, në muzeon? muzeon ton, në muzeon tonë gjendër rrëth 3.500 pisin objekte, uh, si që thata ju në filim, fillojnë që nga periude e Skëndërbeut dhe dhe në ditët e sotme. Muzeu është të ndarë në tre pavione kryesore. Kësi uh, janë të ndarë këto pavione? Flasim për këto pavione, si po, i keni të organizuar? Po, E kemi qëjtë pavioni i parë për pavioni i epokës, Uh, që fillon nga 1450 dhita deri në mbarim të luftës në dytë botërore, pavioni i periudhës së komunizmit uh, dhe pavioni i ambientit të jashtë me që emne, ku gjenden armë të artilleri së rëndë, mjetët e transporti, aviacion. Që janë edhe fizikisht më dha. Po, absolutisht. I marim e radhë. Pa. Po. Te um, a i pavion që është i epokës historike, pra i pari që folëm, qëpar mund gjema ty cili është objekti më i veçantë dhe më i shtrejnti nëse mund të athevin kështu? Po, pf, më të shtrejnë janë këto të devoruara, si që thash, me, me fije ari, fije argjëndi, në varsi, si që thamë, të mundësive që kishin njerëzit në atë periudë. Ata që po, e kishin po, në nëzotrim një a, të tjelë. Kemi një topus druri, aty originali, njimi e 450-ës, se në atë periudë jo vetë me shpatë, po do luftoj me shdolloj uh, arme që mjeti që mund mjeti rëthanarë. Janë 2-3 shpatat të, të periudës së Skëndërbeut, Uh, kemi një shpatë vitit 1606, eksaktësisht, dhe më thënë, ka dhe datim prodhuar në vjenë, pasaj janë këto, janë pistoletat, pasaj fillojnë me pushkët, uh, po push të prodhuara, po thimë, në qytetin shqiptare, nga armëtarë shqiptar, pushkët karafile i quen, emërtimi në fakt ka... Emërtimi e shumë interesanti po, këtër e këtë pushkëve karafile të shpilën. Ka dy tre variante për emërtimin e këtyre, një variantë është që aty kishte ishte dekoruar dhe me një loj lullje në forme karafilit, por nga në tjetër është dhe një version tjetër që mund tjetë dhe më i besuashëm, ka qenë një firmë e huaj italiane, prodhimit të, të këtyre e dhe firma që e Carlo Enfili, edhe ndodhë që me kalimin e viteve është transformuar e emri dhe është bërë karej file. Më thëmë, po kjo betët ha dhe badë, më thëmë, edhe ato pushkë janë me stralë, kanë të njetin funksion, të njetin mekanizëm, pasaj duke evoluar, teknologjia kalujmë në pushkët me shullë, ato pushkë nuk janë produar në Shqipëri, normalisht kërkojnë një teknologji shumë e lartë, Uh, u bëhe mundur në fakt që një loj pushke huta shqiptare, që u e, kërësisht në qytetin e Tetovës, uh, arritën që të prodhonin bëj bazën e një loj pushke Martin and Henry, ose Martinika, por me kalimin e viteve u qëjtë në Shqipëri huta shqiptare, kërësisht ajo e Tetovës, se u prodhua edhe në, në Shkodër shkodë një pushke tjilë, po ajo e Tetovës ishte jërzakonisht uh, moderne. <të> Pasaj ka... Uh, Pa. Vim të epoka Ali Pashës, aty ka një objekt interesant nga epoka Ali Pashës, më kanë thënë? Aty kemi dy topa të periudhës Ali Pashës, një i kalibrit voglë dhe një i kalibrit të madhë. Ato dy topa që kemi ne, Ali Pasha i patë marrë nga Britanikët, se normalisht Ali Pasha ishte një, po themi, diplomat Nuk i kishtë e kapacitetet i zotim, që ti prodhën po Me kalimin e viteve, pasaj arriti që kryon të kryon edhe një fonderi për prodhimin e topave dhe këtë fondëri e kishtë në qytendit Bonilla, 3 km, po them, larkë janinës, uh -huh. dhe prodhoj shumë topa, bilës në rrethimin që u bë ati në 1922 në Yçkala, vendosi diku ke 250 topa nga këto të prodhurra vetë. Shkojmë pa. në pavionin tjetër, të periudës komunizmit, që fa gjendet atyre? Këj pavion pasaj që, që thamë ka dhe armë të luftës e parë, të luftës e dytë botërore, dhe më thonë ato janë armë trofe të marra kryesisht armikut, edhe me armët e tyre u luftua. Pasaj kalujmë në pavionin e komunizmit, kryesisht aty kemi pushk, automatik, po jo vetëm armë. Aty kemi prodhime shqiptare në masë. Po, për arsye, a ishtë pavion shumë interesant sidomos për për grupë moshat dhe reja, për arsye se nuk e njojnë atë kohë, dhe kur vinë aty, do më thëmë, mësojnë shumë gjera, po jo vetëm armët, se a ishtë muzeu i forës atë armët dhe nuk është është egzaksisht vetëm për, për armët. Forës atë armët në periudën e komunizme, normalisht në vitet 80 arritin kulmin e tyre me 22 divizionje, një shtrirja në gjithë teritorion e Shqipëris, pa nuk ishte vetëm këmsori armë, po kishte edhe, edhe një sërë shërbimesh, si që shë ishte prapavia, transporti, ndërlidhja. një ndërlidhja, kimia, shëndetsia, dhe nga të pavion gjithë, gjende në pëthuise objekte muzeale nga, nga gjithë këto deg të ushtris. Dhe shkëm të pavion një armë vëtërënda. Po, pavioni armëve të rënda, kërësisht janë mortajat, kalibrit të të let, të rënd, kemi topa fushor, topa kundra aeror, mjetë transporti, topat kalibrave shumë të mëdhen, që edhe në distancë të madhe, kemi një katër silërus aty, mina, maketet, po janë të vendosor aty, kemi avionet MIG-19 dhe MIG-21, të më thonë që është avioni më modern që kemi patur, ne kanë qënë përdorim dhe në vitin 2004, pasaj do një jashtë përdorimit, kemi helikopter transporti, helikopter për emergjenca civile dhe mjetet të tjera. Tani ne bëm një një tur, <laughs> një tur, <laughs> një tur. në, në këto muze, që ofte dhe duke folur kështu nga kanë shëshruar edhe pamjet. Flasim pak për ata persona që shfaqin interes për vizitorët e museot, cilët janë grupë moshat, janë tue, janë shqiptarë? Po të sui se ka nga të gjitha grupë moshat, këtë u bët disa vite që ne kemi një marveshje me dritorinë arsimore të Tiran për a, sile e në fëmive, nëzëzve të shkolla, në atë muze. Dhe realisht kjo është një ndërgjerat më të mira që është bërë për shkak se a, u jetë mundësinë fëmive të njënë, jo vetëm me historinë, e forcat armatosura, po edhe me historinë e Shqipërisë, dhe mësojnë, po themë, për traditat të shqiptare, se realisht këto, dhe më thënë, janë edhe punime artizanale. Edhe të punuara me shumë kujdes, me shumë investim. Edhe me, me, me element tradicional shqiptare. Pishërish, më thënë, jo vetëm të fushës ushtarake. Fëmiju jepe mundësia, dhe më thënë, që të të vazhdojnë traditën e rujtjes e trashegimis kulturore historike se duhet pranojmë një fakt që kjo nuk rëse nga bënë shumë krenar, kemi deficienca në nësi poplë për saj përket rujtjes uh, e trashegimis kulturore, të pak në kjo dhe opinioni im uh, nëse Qe e kam e dhejnë, dhejnë, dhejnë. mund të më të mundërstoni. Uh, pasaj kemi grupë moshat të tjera, student, kemi them, të huaj shumë, kam uh, shfajgjë shumë interes, studiuës, uh, aji nuk është vetëm një ambient, po them, kulturor, historik, po është edhe një ambient, një institucion ku është edhe një qendër historike, plot student, apo edhe të uaj vinë që mësojnë të gjerat të, të ndryshme. Cili është objekti mi interesant në, nëse cilin nga këto pavione për ty? Personalisht do zhidhja këto, edhe këto janë shumë të kërkura edhe nga të huajt, se duhet kërësisht janë moshat e mëdha që vinë në muze, uh, ishë ushtarak apo ushtarak dhe me periudën e komunizmit uh, janë të njërë. Ata kanë shumë interes për prodhimet uh, dësitë të armëve të prodhura në Shqipëri. Pasaj uh, në pavionin e periudës e komunizmit më shumë interes si që thash shfaqin të rindë. Uh, edhe ka një lojë kërshërije kur vinë aty, uh, kapin armët, bëjmë foto. Kështë një muze ku mund të preket gjithë do gjë, po, mund të prekin mafër e, dhe dhe tha, e dhe dhe armët. E vëthëm e këti muzeu tonë, e muzeu tonë nërse neve u japim mundësinë, që jo vetëm të bëjmë foto, po edhe armën të amare dhe të bëjmë foto. Edhe, ta shojnë... Ta shojnë edhe nga afer, nga afer. të ashojnë nga afrë. të nga afrë, të mësojnë, bilës si ju kërkojmë të edhin edhe në rrjetës sociale për nga bërë të promovohet si muze. Këtë promovim. E... Por nuk dëmtojt për shumbol nga prekja e vazhdueshme gjithë a punim po, që është të Jo qdo objek do më thënë mund të preke lejot. Këto janë të vendosura në, në kuti gjami, do më thënë, Në vitrina është e vështirë, do më thënë, që të hiqen, të vijen, dhe më thënë për ajtës kohës a vina ta dhe... Tëni, vizim, të një nga prodhimet të shqiptare, nga këto armët që prodhën të Policani, cilat janë mi interesantet që keni e... atë? A, a keni kopjet fak... ati Thompsonit që është prodhuar në Poliçan? Êshtë një kopje, e, nuk është prodhuar në, në Poliçan, Poliçani ka qenë specializuar për prodhimin e municioneve, të automatikve, pushkve, apo kund e, si dhe mina, kundër tank, dhe më dhe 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 ka qenë fabrika uzina e prodhimit të armëve në Gramsh, që ka prodhuar fillimisht Kalashnikovin, pasaj në pushkën model 56, u bëdhe në tentativ me sa di për prodhimin e Thompson, po dështoj se kërkojnë cilësi shumë e lardë. Më vjenë dërmen një thënje e kadarejës kërë vinë puna për armët, shqiptarët ka një lidi shpirtërore me armët, thotë, ku nuk kanë me të luftojnë, me këtë luftojnë, thot, fatë kësishë luftojnë me, me vetën. E, e ka të muzeu i armëve këtë që i ka kushtuar. Së nga ka shoshuruar këtë dërëja me gjitha. Nga lufta, lufta vim në luftë shkojnë. Po, uh -huh. <laughs> fatë kësishë në thështata e vërtetoj dhe në i farpik e thonjën e kadares. E, këta e vërrejmë kur vinë sidomos të rinë aty kërshëria e armëve, mënyra se si përpishën të mm -hmm. silen, cila është arma më bashkohore që është në këtë muze? Po ka plot, mund të them, janë MiG 21-shi që është bashkohori helikopterët, ka mjete transporti. pasaj, po them, është Kalashnikovi që është ende në në Po, ajo që ju bënë më shumë për shtypje njerëzve, qoftë shqiptarve për edhe të huajve që vinë e shojnë dhe qoftë një prodhim shqiptar, apo që nuk e presin që ushtere shqiptare të këtë patur të tilë teknologji? Të uh, huajt ka një dojë informacioni, nuk e se vinë pa informacion fare në, në muzej. Uh, Realisht ju bënë për shtypje masivizmi, edhe duhet dh të thënë që për në vitët të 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 dhjetë për në raport me popullësin dhe si përfaqen, mund të themi pa frikë që Shqipëria ishte jërë e armatosër. Uh, mos flasim pas taj edhe për bunkerizimi që ishte një, mm -hmm. një, një, një tjetër temë. Por në qëfë se do flasim sot për forët të armatosëra, Nuk është situata dhe a <laughs> i Mbetemi dritur. Në të muzeu i armëve. Uh, si mund të vizitohet këj muze? Uh, mund të vijit a vizitoj kushdo, në cilat orare, pa, duhet uh, pra prakish, të prenotuar para prakish, si funksionon? Shumë, shumë e drejtë, uh, në muze mund të vijit gjdo kush, uh, vetëm se gjdo qytetar që bendon të vizitoj muzeu në forësat armatorë, so, duhet të pararqitet, duhet të ketë me vete një fletyrje, uh, më fa një mjet identifikimi, shkon ke qendrë informacionit, lë mjetin e identifikimit pajiset iset me i fletyria dhe shoqërojt me një nga punojse dhe muzeo tonë dhe nuk ka asë një loj pengese tjetër. Ndërsa për të huajt, duhet me pa tjetër të marrin të dërzojnë një kërkes, pasaj me redleje ke shevi shtabit për gjithëshëm dhe në momentin që me redleja, Është i, detur, thënë, është i lirë për të vizituar muzeon tonë. Po përse e kjo procedurë ka ishe ndërlikuar? Po, për arsu se muzeo i forësa të armatosur agendet brenda garnizonit Skënderbej, janë disa institucione aty, është dhe Ministri e Mbrojtjes, këshu që kërkohet dhe një loj sigurje, një, sigurin, yeah. një, një si loj, loj vëmëndje, po. Zëtë të lakën, në... uh, keni diçka për qëtuar? Po, uh, përsa i përket veshjes, uh, duhet me pa tjetër që sidomos në stinën e verës, mos të vinë me kryesisht për meshkujt, mos të vinë me pandalonat të shkurtra, parës që se nuk lejohet ke portat të sora. Ka edhe kodveshe për të, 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 të futur në muze. Pa. Mos vinë të veshur me uniforma ata që kanë qënë në ishë shtarak <gjë> për të kujtuar pak nga ajo periud. Kanë shumë në nostalgji kur vinë ishë shtarakët, ju rikësil në, në kujtez, po them jetën në tyre u po jo vetëm ishë shtarakë, në periud e komunizmit, po thuj se të gjithë popullit u shtarë, <gjë> do më thonë ki bërë një shinë zbore atëherë, të gjithë për familje kemi patur për indritan që e kishen nga një veshje vushtarake. Kjo është interesant, në fakt, që të respektuar po, po, të një veshje. Por përveç armë dhe aty ka edhe veshje, jo? Ka dhe uniformat. Në fakt, du të shvizoi mundësi në, në përmjetë programitue, bethjire, qytetarve, kresisht të tiranës, po gjithandej, kush ka mundësi, dhe më thënë, nëse kanë uniformat të vjetra vushtarake, mund të nga bëjnë dhurat për të apasururar muzeon, se uh, në lidhë me uniformat kemi disa mangësirë, uniformat të vjetra në fakt nuk kemi. Të mirë mbajtur, apo themi, në të rrasa, po si do që tjerë? Nuk kemi, për shemëll, kanë qenë shumë interesante uniformat të vjetra, po themi nga viti 25 deri, deri vonë, kanë qenë shumë të bukra, si dhe në mësë ato të pergudës së, së gradave, në konë që kishë mardhenjë shumë të mirë me Rusinë, nuk i kemi në muze, po edhe të periudës e komunizmi nuk kemi, aty kemi uniforma vetën të viteve të fundit. Kur shduken, shduken grada, shduken dhe uniformat shduken në kone komunizmi. Shpresojmë <laughs> që të shërbej këtë thirje që të ketë mundësi dikushit s'jelë ndoshta një uniform edhe të pasërojë kështë të muzeon. E presim me kënajsi dhe... Shumë falim dheri që u kishim studio për ne ishte shumë interesantë një bitë Shumë falim dheri për ftesën, ju përgëzoj për emisionin, është një emision shumë i veçante që jebë mundësi qytetarve e shqiptarë të mësojnë të një muze tona. Mësej për këtë muzeumeve në Shqipëri. Shumë palim dhe.